Albi është njëri ndër konkurrentët më të përfolur në këtë edicion të Përputhen. Një djalë i pashëm dhe mjaft i formuar, ka shkrijuar momente mjaft interesante në këtë edicion. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Ai kishte takime dhe pothuajse kishte krijuar një lidhje të dashurisë me Ketrinën, ku dhe kishin shkëmbyer puthje. Por kjo lidhje nuk u vazhdua dhe Albi u largua nga programi, duke vazhduar lidhjen e dashurisë me një vajzë që quhet Gjesi. Albi së fundi ka prezantuar Gjesin në studion e Përputhen. Ajo tregoi si kishte filluar lidhjen me të dhe si nuk u kthye në Amerikë për Albin. E në prapaskenat e Përputhen ata sa nuk shkëmbyen puthje, u pan mjaft të afër dhe mjaft të dashuruar.